Ajo që unë do të të thoja, është që do t'ju lutesha që t'i shkoni të kësaj çështje deri në fund. Ja u kërkoj këtë për një motiv, sepse unë fola me Zotin Malic, dhe i tha që unë kam shkuar në polici, e kam bërë denoncimin, dhe ata nuk më kanë marrë për asysh. Po, edhe pra, për këtë, për këtë, pra, kam të drejtën pra, e plot të flasë dhe unë. Pra, si unë, jo, jo, unë, do me thënë, ne vetëm këtu po dëgjojmë, kjo gjë nuk është bërë, unë e them me përgjegjësi, sepse më tha mua, dhe mund t'ja u thotë dhe ju, po, pati. Dhe nëse është e vërtet, duhet me identifiku personin në policinë e Kamzës, dhe i cili është bërë denoncimi dhe e ka shkruar apo jo. Pra, nuk duhet akuzoj askënd, duhet bërë vetëm verifikime, pa tjetër. Dhe në rast e shkeljesh, duhet marrë masat.